Jemi me Agustin Kolën, një ndër legjendat e futbollit shqiptar, i cili tashmë merret me futbollin e të rinjve, merret me futbollin e femrave, por natyrisht syti ka dhe te kategoria superiore, te ekipi Zemrës Tirana, e cila është drejt finishit dhe shpalljes kampion. Natyrisht mendimet e tij janë interesante në këtë fazë kampionati. Tirana vetëm malore ka pa këto kote e fundit. Me ardhin, e kam thënë dhe të tjera, me ardhin e Ekbos, ka meritë shumë ai trenjer. Ai është bërë dhe Tironës. Ju e dini që ka 20 vite në Tironë, ka luajtur me Tironën, ka qenë shumë afër ekipit, e njeh mentalitetin e ekipit, lojën e ekipit dhe them ka merita. Është bërë punë mirë Tirana, nuk është marrë ka muaj që nuk është marrë më me federatën, me tjerët, ka pa punë e vetë, dhe më dhënë se në përgjithsi shofë ekipet, e ka fajnë federata, e ka fajnë kjo, e ka fajnë e i. Po e këbo është një trajner për tjerës, nuk është një sëllimus me sëfërsharë në brojtës. E kam një gjua dhe erë të tjera, a është futbolistë dhe, a luet, a shuet lejtarë. E dhe erë të tjera, se kam një gjua shumë njerës flasin, një për tjerë, jo, nuk i takoj, jo. Në falë, a është pjesë e futbolit për tjeri. Si për tjerë, si sëllimus, si brojtë, si këshu, të më dhenë, pjesë e futbolit është. Tirana me të në këtë bitë titët kampion. Ka qenë ekip më organizum, e nisi mirë, pati problemet e veta, mendrimet e trenjerve, e thash arriti dhe këtu. Tirana meriton edhe me loj titullin. A me ndonë se këj ekip duhet të vazhdojë rrugën dhe pak përforcime që të këti performansë me mirë edhe në ndeshjet europiana, që i sugjeron? Problemi është që të marrë mirë kampionatin. Gati 99% unë them Tirana e merë kampionatin. Kjo është problemi parë, të marrë këj sezon, të japim i knesi këtyre tifozve të Tiranës gjithve, je pat nga problemet që Tirana ratë në kadrit parë, ne ishte në kadrit dytë në ishte të atë e vjetër, po të tëmë ne lajmë gjinofet e ati kampionatit që dole, me këtë jubile. Dhe, si do i krasojë në krasim Tiranën, Kupsin, Partizanin? Për Partizanin, dhe më dhënë, me folë për Partizanin, them se Partizani, mas titullit që mori, e shloj vetë kampenatin. Kjo pa që në fjedhim të kampenatin. Jo se... Jo se për Kuksin ka të shumë cilësi. Kuksi ka pas në vitë, Kuksin këto pozita ka qenë gjithmonë. Flasin vitet e funit, Kuksi ka qenë pozitat mira. Dhe më dhënë, si ekip i organizum, ekip që ka lujtë futbol. Kërse për Tiranën të lasë kamerit, nuk diskutohet kamerit, e thashtë që edhe presidenti Ridi, se ka shpenzu për atë ekip, u po vite. Kush ka qenë qelësi që Tirana është në këtë pozicion? Qelësi Tiranës ka qenë, unë e thashtë dhe në fjedim. Tirana, gjithmonë kur shëf punë të vetë, am lidhet aty grup, loja në grup, familja Tiranës, ne gjithmonë kena qenë, nuk kena marrë me problemet e tjerëve, kena pa punën tonë, edhe gjithmonë grupi ka po fuqin të Tirana. Do veqojnë në njënë të bërë se ka bërë përstupje këtë sezon? E di pëse them, edhe me ardhën e Ekbos, me ardhën e Ekbos, ne kena shumë vitarë që janë të ujë. Jo Kale, jo... Do më të këto letarët që janë të ujë dhe gjetë një mbështetit fort të Ekboja. Këtë kam përvu dhe unë, kur kishtë Tirana në 2009, kur shkova të Tirana, ishte një Toni Pezo. Do më dhënë, e kishe pru kratja, një dy letarë. Direkt, fjalla para që i thashe mora, e pash mërzit, e pash një gjoj, se shë mund ke, i soj si e i. I thash një afirmitet. E këboja këto ka bo me këto letarë. Ju e keni pa që këto letarë e ardhur, se unë si jam racist, me Toni Zi, Kuqi, Verdë. I ka majtavër, dhe këto, ju për Shqipni që kanë dhënë më tepër të ekipi. Po thanë në Shqipëri ka racizm? Ok, jo në intervjuzë. Jo, nuk e shof racizm në Shqipëri. Se po të kishe racizm, si pranoshe. Tirana si eska pas, dhe më nëmë po të kapisht të... Edhe në Shqipëri, nuk flasë vetëm të Tirana. Vetëm Shqipëri nuk shof racizm. A mështim, ju merën edhe me futbolin në... të rinjve dhe naturisht edhe me futbolin e femrave. Si do të konsideroni zhvillimin e futbolit, të rinjve të rinjve dhe të femrave? Ka shumë talent në Shqipëri. Varet si i përzjedh, kush i përzjedh në përgjithësi. Ka shumë talenta. E kam thënë, qofse Brazili mahet
domethënë për futbollistë që luajnë futboll, në krahasim me popullsinë e Brazilit, në krahasim me popullsinë tonë, them që ne jena më shumë se ata me këto ardhje. Po këtu s'ka terene, duhet terene. E kam thënë gjithmonë, këtu terenet tona ne kemi pas në kohën tonë 15 fushë olimpike në Tiranë. S'ka në si ishim me barë, pa barë, me këtu, po i kishim. Sot e shqipni dhe vetë që nuk ka fusha. Ekipet akademi të gjana me fushë nuk mund bëjt stërviti. Futbolit luhet në rrugë, gjithë futbolistat në botë, edhe në kështu këtë dalë, nga rruga këna dalë. Kanë qenë shkollat sportive, ai sistem, s'ka qenë, se kam dalë se du, për ka pas shkollat sportive. Futbolistin nga delë, nga lagje, nga të terenet sportive dalë, ka talente, po. Po të futbolin femra dhe, apo zhvillohet në futbolin femra, po të shofishmë përgjësit të ne, janë fjedimet e para, dhe më thëmë, për shofë që organizohet në mënyrë të përsosur, ju e patë dhe vetë, e shqipni dhe vetë për ditë, që në terenë sportive, ku janë meshkrit fëmit, këdhe gocat voble. Dhe për shofë që në përgjësi gocat janë më korekte, ka shi servites, më të një gjushme, shofin sy, kanë më setër, vetë femna ka të setër. Dhe më shofë që edhe i punë të mjë unë shofë ekipin e Vllaznisë së Shkodrës. Ka i president të them drejtën, prindë në radhë parë. Kam pas komunikime këto kote funi që kisha ekipin, ju e shqip një vetë sa bugullin futbol femnat. Sa do ndikoj pandemija në botë në futbolit? Jo vetëm Shqipëri, po në botë në tërësi, si shikoj? Faktikis, kanë ndikuar, po të shovish ekipet në përgjithë se kaletar kër i lenë kotë lirë, bëjnë servite, janë profesionista, kaletar që nuk bëjnë servite, se nga servitëshmëria. Nga pregatita, ne i shrovim që ka shumë probleme, dëmtime, këto gjona, nuk e përbalojnë dot, se ka pas, është ishte ndëprerim gjatë shumë. Që në nështë jërë është futbolisë të rinjë që të bëhet një talent, të bëhet një ikonë si Agustin Kolla, që duhet të bëhet? I flasë, edhe me ato që punoj, i flasë, si në kanë eduku në trenjera ta, në thoshin, që të bëni futbolisë në ratë partë, duhet bëni njërës të mirë. Kjo është problemi parë që shofë ka talenta të thashë, po lastohen. Mëllin gojen, bëjnë servite, të shofin para, mos të kënë menin më brapë. Mështë falenderoj për të ndërë. Falenderit juve.